Shumë suksese. Atëherë, pa humbur kohë, ne sot kemi një intervistë me kryetaren e Autoritetit Mediave Audiovizive, zonja Armela Krasniqi, e ardhur nga Tirana në Fol Shqip Show për të na treguar pak më shumë për punën e saj, misionin e saj dhe të flasim pak edhe për bashkëpunimin tonë dhe rubrikën Mëso Shqip në Fol Shqip. Pa humbur kohë, me duar trokitje, unë big up for Jonas, Armela Krasniqi! Mirë se erdhët në Fol Shqip Show. Përshëndetje, faleminderit, është gjithmonë një kënaqësi, aq më tepër në shtëpinë e diasporës. Faleminderit dhe mirë se erdhe. Dhe po duket që na more edhe pushtetin, sepse e ke dhe paraqitjen, fizionominë dhe potencën kur flet. Ti e di, Altin, unë gjithmonë gjithmonë ne dukemi të fortë kur kemi mysafir, po kur vjen ti gjithmonë ne Jo, unë mbetem gjithmonë një gazetare. Më pëlqen. Kënaqësi që të kemi në Fol Shqip Show, zonja Krasniqi. Zonja Krasniqi. Mirë se erdhe në Fol Shqip Show, kënaqësi që të kemi dhe sot kemi dëshirë që t'i trajtojmë disa tema së bashku në lidhje me Autoritetin e Media Audiovizive dhe të paktën dua të falenderoj personalisht edhe për kontributin tuaj që i bëni gjuhës shqipe me rubrikën Mëso Shqip. Pra që është e aktivizuar në shumë platforma të ndryshme, përveç Në fakt, Altin, ne këtë e nisëm duke patur atë sensibilitetin se çfarë po ndodhte me gjuhën shqipe gjatë transmetimeve audio dhe audiovizive në Shqipëri, le të themi, në Republikën e Shqipërisë. Dhe ishte një, le të themi, nuk dua ta përdor termin shfrenim apo po le ta themi kështu, një përmbytje e gjuhës shqipe me fjalë të huaja. Kryesisht fjalë të huaja që vijnë nga gjuha angleze, por edhe gjuha italiane në fakt nuk mbetej pas. Prandaj menduam që le të japim atë kontributin tonë, sado të vogël, sado modest, si një institucion për t'i shërbyer gjuhës. Gjuha për gjithë ne është krenari, gjuha për gjithë ne është përkatësi, është ajo identiteti ynë kombëtar. Nuk e them se jam në shtëpinë e diasporës, por kështu e mendoj realisht. Ndaj e nisëm këtë rrugëtim dhe besoj që nuk do ta ndalim për aq kohë të paktën sa të drejtoj këtë institucion, kjo lloj nisme do të vijoj javë pas jave me gjetjet e secilës javë. E shikoj gjithmonë aktiv platformat, website-in, gjitha të AMA-s dhe unë jam i hapur për këtë rrugëtim të jem edhe unë pak a shumë kontribuesi i kësaj nisme tuaj. Në fakt, Altin, vërtet kur e nisëm, nuk besonim se do të kishte këtë lloj mbështetje. E nisëm pasi do t'ju tregoj një histori nga brenda institucionit. Aq shumë kishim probleme me gjuhën shqipe për shkak të zhargoneve, për shkak të të folurës, sa nga titrat e televizioneve apo nga ato që i quajnë strisha, po në fakt janë tituj, humbi edhe ëja. Dhe filluam të çonim shkresa institucionale gjithkohës për të qenë të kujdesshëm, për të ruajtur gjuhën shqipe dhe e di sa e thjeshtë ishte? Me njëherë ju shfaqen dy kaçurrela të mbi krye. Po, absolutisht. Me njëherë, me njëherë. Pra, dua të them që media në fakt e ka përgjegjshmërinë për të ruajtur gjuhën shqipe, e ka dashurinë për gjuhën shqipe, por ndodh për shkak të pamundësisë, për shkak të asaj neglizhencës. Asaj neglizhencës që nuk duhet pra, mungesës së kujdesit apo duke qenë se vrapojnë ngjarje mbas ngjarje dhe situatat janë aq të shpejta, redaksit janë ndonjëherë edhe me numër të kufizuar gazetarësh dhe për këtë arsye shumë shpesh ndodh që nuk e kanë kujdesin e duhur ndaj gjuhës shqipe. Mirë po, sapo autoriteti ju dërgoi me njëherë shkresat zyrtare, ne vumë re dhe filluam të qeshnim në institucion, sa e thjesht pas ka qenë të rishfaqet ëja dhe çeja në ekranet tona. Bukur. Është, sipas meje, është më e humbur në Shqipëri se sa në Kosovë, ëja. Unë do thoja që në Shqipëri, kur shkruaj me dikë të Shqipërisë, nuk përdoret asnjëherë ëja. Me të Kosovës realisht përdoret ëja. Pse kjo kështu nuk e kuptoj? Tani unë do t'i them një gjë. Ndoshta e kam një çik të tepruar, po Shqipëri nuk do thosha Republika Shqipërisë, Republika Kosovës, se shqiptar jemi të gjithë bashkë. Në fakt, mund të them që ka edhe disa fjalë që pak më parë ishe duke dhënë spotin, edhe po thoje ta përdor ulse apo ta përdor sedilje. Ne në shqiptarët e Shqipërisë e përdorin sedilje. Sedilje, po. Në fakt shqip është ulëse. Ulëse është shqip. Ulëse është shqip. Janë përdorin shqiptarët e Kosovës. Shumë e vërtetë. Pra, edhe disa shprehje në Kosovë. Sepse sedilje ne e kemi të huazuar nga italishtja. E vërtetë. Pra, disa ndoshta për shkak se Kosova në historinë e saj, e cila është shumë e freskët, ka dashur ta ruajë fort identitetin shqiptar, e ka ruajtur më me fanatizëm gjuhën. Më shumë se sa ne. Më shumë se ne të Shqipërisë. Se dhe farmacisë, ne i themi farmacia, ata i thojnë barnatore. Pra më shqip është barnatore, po ka, ka edhe shumë fjalë të tjera. Lavazhit i themi ne lavazh, ata i thojnë autolarje. Autolarje. Pra do më thonë janë disa gjëra që i mbajnë më me fanatizëm në Kosovë se në Shqipëri. Është shumë e vërtetë. Cilat janë prioritetet kryesore të Autoritetit Mediave Audiovizive dhe apo i përmbush misionin e saj ama për të patur të paktën edhe një media të pavarur dhe Kemi po. shumë detyra. Ka shumë detyra. Kemi shumë detyra për të kryer. Kryesore cilat janë? Kryesore është matja e audiencës, përqendrimi i pushtetit mediatik, transparenca e strukturës pronësore, kalimi në digital dividend 2 dhe nuk dua të të numëroj më se më duket sikur u ktheva në zyrë. Ka ka jashtëzakonisht shumë detyra, ne po përpiqemi t'i përngjajmë apo të jemi të të njëjtë si të gjitha autoritetet rregullatore europiane, shumë detyra i kemi përmbushur ndërkohë, të tjera kemi në vijim dhe janë të gjitha këto detyra të cilat i kemi një afat shumë të shpejtë. 20-26 është le të themi afati i fundit ku bie ai gongu i famshëm dhe ne duhet t'i kemi të plotësuara këto detyra pasi janë në udhërrëfyesin e shtetit të së drejtës, pra janë detyra për të përmbushur për integrimin e Shqipërisë, Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Si e shihni gjendjen e mediave audiovizive në Shqipëri edhe në Kosovë sot? Unë mund të them që në fakt duhet vlerësuar media, në përgjithësi njerëzit kanë tentativën që gjithkohës për çdo gjë të fajësojnë median. Unë ka, duke qenë se edhe vetë jam gazetare, kam besimin që media është një pasqyrë, media do t'japi atë që ndodh dhe nuk mund t'i fsheh faktet, nuk mund të fsheh të vërtetat, nuk mund të fsheh gjendjen në të cilën është shoqëria dhe nuk mund ta zbukurojë realitetin. Kështu që unë besoj fort që ne kemi një media që pasqyron të vërtetën ashtu siç është. A mendoni se media në Ballkan është e lirë dhe e pavarur? Dëgjo, nuk është kaq e thjeshtë pavarësia e medias. Pavarësia e medias ndoshta është e pavarur nga politika, por nuk është e pavarur nga ndikime të tjera, siç janë ato të biznesit apo të influencave të tjera të shoqërore. Si mund të luftohet desinformimi dhe lajmet e rreme në epokën digjitale? Është një luftë globale. Në fakt, unë nuk do t'i referohem asgjë çfarë bëjmë ne, sepse bëjmë shumë pak në këtë drejtim, besoj dhe në Shqipëri dhe Kosovë, bëhet diçka po jo mjaftueshëm, por mund t'ju them që jemi në të njëjtën rrugë me atë çka bëjnë autoritetet e tjera rregullatore apo me çka bëjnë shoqëritë e tjera më europiane. Dhe unë mund t'ju them që në fakt dezinformimi luftohet jo duke i mbyllur gojën apo duke mbyllur një portal apo një tjetër, po duke treguar cila është e vërteta. Pra, dhe cila është e vërteta, në fakt është e organizatave të shoqërisë civile, organizatave të gazetarëve, të cilat kanë marrë edhe këtë emrin Trusted Flaggers ose vërtetues lajmesh, të cilët në fakt janë aty dhe i tregojnë të gjithë shoqërisë se cili është lajm i vërtetë dhe cili jo dhe arsyen pse nuk është. A ka ama një kontroll mbi median të cilat nuk e respektojnë normat etike apo kulturore apo gjitha këto? E ka të domosdoshme. Të domosdoshme. E ka të domosdoshme. Është një nga detyrat kryesore të punës tonë. Ne jemi vazhdimisht në komunikim me median. Javë për javë dërgohen shkresa të cilat prodhohen qoftë nga Departamenti i Monitorimit dhe Analizës, qoftë edhe nga Këshilli i Ankesave, sa i takon shkeljeve etike, fyerjeve, diskriminimit, përmbajtjeve të ndryshme të dëmshme. Çfarë masash ka ama ndaj një media apo një platforme ku realisht nuk ka etik, nuk ka mesazh të paktën për shoqërinë dhe familjet tona shqiptare? Dhe realisht unë shikoj shumë. Shumë programe televizive që nuk do doja t'i shikoja me vajzën apo me nënën apo me, ku di unë, me motrën time. Po, Altin, ka programe televizive, po varet kur i shikon. Nëse i shikon në platformat me pagesë, ka një tjetër qasje rregullatore. Nëse i shikon në kanalet e lira, Që do të thotë, nëse paguhen, nuk e ka më mesazhin e jo etik. Nëse paguan, aty ke dhe kontrollin prindëror dhe ti je prind dhe nuk ke pse i lë fëmijës tënd të shikojë programe me pagesë. Bukur. Programe me pagesë ka dhe plus 18. Unë nuk besoj që ulesh me fëmijën shikon programe plus 18. Kështu që janë disa gjëra që i ka të paracaktuara legjislacioni. Ama nëse bëhet fjalë për kanalet e lira, të cilat fëmia mund t'i shikojë me një antenë të thjeshtë dhe mund t'i shikojë thjesht duke ndruar telekomandën e televizorit, në atë moment është përgjegjësia e institucionit nëse nuk merr masa ndaj televizionit përkatës. Në fakt ne në bazë të rregullores dhe ligjit 97/2013 i ndryshuar për median audiovizive në Republikën e Shqipërisë, ne e kemi të përcaktuar se si duhet funksionojmë. Në fillim shkojmë me tërheqje vëmendje dhe sipas rregullores së institucionit duhet të ketë dy tërheqje vëmendje. Herën e tretë ndaj të njëjtit program, nëse shikohet që vazhdon po njësoj, institucioni duhet veprojë me gjobë. Me gjobë. Me gjobë. Dhe nuk është fare kënaqësi ta them, pavarësisht se ndoshta njerëzit do të prisnin më shumë gjoba, por nuk është fare kënaqësi ta them që gjatë vitit që lam pas, kemi vënë 46 gjoba. 46 Nuk gjoba. është kënaqësi ta them këtë Nuk gjë. është kënaqësi. Absolutisht, gjobat kanë qenë për gjëra të ndryshme, po të vësh 46 gjoba ndaj mediave audiovizive në Shqipëri, unë nuk besoj se është një gjë e mirë dhe nuk besoj tek institucioni i gjobës, nuk besoj fare, besoj që detyra jonë është të jemi rregullator, pra ta ndihmojmë tregun të vetë rregullohet. Unë nuk besoj tek penalitetet, ndoshta vjen edhe për shkak të formimit tim si një gazetare, por nuk besoj që ty të duhet gjoba për të kuptuar që e ke bërë gabim. Sepse çfarë përmban ligji janë pikërisht parimet deontologjike të fushës së gazetarisë. Janë detyrat kryesore apo ato çka ne i mësojmë si rregulla bazë gjatë formimit ton profesional. A besoni që ka ndryshuar gazetaria me ardhjen e rrjeteve sociale? Ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë dhe ndoshta po e them për herë të parë atë që ndjej personalisht si Armela, që në fakt televizionet po duan të ngjajnë rrjeteve sociale dhe kjo nuk më pëlqen fare. Atëherë, në qoftë se AMA e ka kontrollin apo AMA nuk ka kontroll. Mundësinë, jo kontrollin, mundësinë për Jo, të në sensin AMA nuk mund të kontrollojë. AMA sigurisht që shqyrton Shqyrton çdo dhe përmbajtje korrigjon, apo dhe i po. kërkon medias të vetë korrigjohet. Llogari apo jo me pak fjalë? Jo, i Jo. kërkon të vetë korrigjohet. Vetë korrigjohet. Në qoftë Nëse nuk nëse vetë korrigjohet, atëherë shkojmë drejt gjobës. Drejt gjobës. Pasi vendoset gjoba, ajo ankimohet brenda institucionit, e merr në shqyrtim bordi i institucionit, i cili është i gjithi një trup e pavarur e zgjedhur nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, dhe përsëri nëse gjoba mbetet në fuqi, media ka të drejtën ta ankimojë në gjykatë në të dy shkallët e saj. Shqipëria tash e ka ndalu ose e ka nërmend me ndalu TikTokun për një vjet. Po shkruajnë edhe mediat zvicerane edhe këtë mediat ndërkombëtare, kjo është diçka shumë e veçantë. Çfarë mendimi keni për këtë? Pas një nënshkrimi dhe marrëveshje që keni bërë me TikTokun? Jo, kohët e ne fundit nuk kemi duhet. bërë marrëveshje. TikToku ka vendosur një bashkëpunim me institucionin ton për të gjitha, le të themi, për të gjitha përmbajtjet e dëmshme. Altin, të gjithë duhet jemi të ndërgjegjshëm. TikToku është në kufit e perversitetit në Shqipëri. Të paktën në Republikën e Shqipërisë, po besoj e njëjta vlen edhe për shqipfolësit kudo që janë. Sepse përmbajtjet shqip aty janë të një niveli mos o zot. Dhe çfarë mund të them unë kur janë mbi 60.000 prindër, mes tyre edhe im shoq, që janë shprehur pro Mbylljes. mbylljes së TikTokut. Janë shprehur pro në takimet që ndoshta ju të gjithë i keni parë, por duke qenë se jam një nën me fëmijën e vogël 14 vjeçar, mund t'ju them që edhe në shkollën e djalit tim, pavarësisht se nuk ishte media, ishin mbi 300 prindër në kor që bërtisnin të mbyllet, të mbyllet TikToku. Ne kemi parë ngjarje të pafundme aty në platformë, dhe pse ne tentuam fillimisht të vinim një lloj bashkëpunimi me platformën, jo marrëveshje, por një lloj bashkëpunimi. Pse? Për shkak të këtyre gjërave, për shkak të shqetësimit që ndjenim personalisht, jo vetëm si prindër, po edhe si shqiptar. Si mundet ky brez i ri të rritet kështu? Si mundet? A është e njëjta përmbajtje si në Shqipëri dhe në rajone tjera e TikTokut apo është më afektuar në Shqipëri sa i përket? Nuk e di, nuk mund ta di. Nuk mund ta di. Sigurisht, nëse mblidhemi në autoritetet rregullatore, të gjitha ankohen për platforma të ndryshme. Patjetër që ankohen për TikTokun, ankohen për dëgjoja kryetarin e rregullatorit belg që ankohej për X-in, për problemet që kishin hasur me atë platformë, por mund të ankohen për problemet mund të jenë të ndryshme. A mendoni zonja Krasniqi që unë po. do t'ju them diçka. Po. Gjatë kohës që ne kemi raportuar përmbajtje të dëmshme drejt platformës, sinqerisht kam parë gjëra të pabesueshme, të cilat mi raportonte stafi. Stafi gjërat më thelbësore më ka raportuar. Aty mund të jenë hequr nga platforma në 3 muaj 300 video. Por ndërkohë, stafi mund të më ketë raportuar 10 apo 15 raste, të cilat ishin vërtet të shokuar, të shokuar, të tronditur në atë se çfarë se përdora edhe unë një fjalë të huaj. Pra, ishin vërtet të tronditur për Pritë gjobën pastaj. Po, vetes. Pra, ishin vërtet të tronditur nga ajo, do të thënë, aty brenda shantazhe, kërcënime, denigrime, diskreditime të figurës së personit. Dhe kryesisht kemi bërë re në gra dhe vajza edhe më e shtuar gjua kërcënimit dhe shantazhit. Edhe na kemi biseduar shpesh për këtë. Kemi biseduar shumë, kemi kapur disa pra, tema për TikTokun. Pra jeni në një mendje me mua që vërtet diçka jo, duhet jo, ndryshojë. Unë jam për unë jam pro, unë jam pro mbylljes apo nëse është zgjidhje mbyllja. Nëse nuk është zgjidhje mbyllja me pas një tjetër. Unë nuk besoj se kjo do të jetë afatgjatë. Po pra, unë besoj që mund të jetë pikërisht siç është të po, paktën nga qeveria është thënë për një të paktën një vit ose po. për gjatë një viti, do ta shikojmë në dinamik. Nëse të paktën ai sa kemi dëgjuar sepse nuk kemi pjesë e procesit në vendimarrje, ne jemi institucioni pavarur, por patjetër të gjithë shqetësimin tonë ne kemi bashkëndar me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë e Shëndetësisë, me Komisionin e Mediave vetë në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, ata i kanë parë, pavarësisht se seanca ka qenë live, i kemi kërkuar që të paktën këto video të mos dalin në ekranet e Kuvendit të Shqipërisë. Pra, të gjithë e kemi bashkëndar këtë shqetësim për nivelin ku gjendet sot platforma. Ju nuk mund ta besoni dhe unë nuk dua t'i ripërsëris atë shembuj çfarë kam parë, por konsumim të drograve, vepra penale, sharje, me nënë, me gru, me familje, me vajzë, me gjitha këto janë edhe një nxitje urrejtje të jashtëzakonshme ndërmjet besimeve fetare. Po, dhe mes Kosovës dhe Shqipërisë. Mes Kosovës dhe Shqipërisë, po mes besimeve fetare. Një nga pasuritë më të çmuara që kemi ne është bashkëjetesa. Po. Bashkëjetesa ndërmjet komuniteteve fetare. Si mund të përçmosh, nuk e di, muslimanët apo katolikët apo ortodoksët? Dhe faqet që bënin një gjë të tillë mes njëra tjetrës. Shumë gjëra të shumtuara. Unë për vete jam pro mbylljes, derisa të merret një hap i sigurt. Derisa platforma, pikërisht, me sa kemi kuptuar kjo është qasja, derisa platforma të reflektoj. Me sa di unë në Kinë nuk është kjo qasje dhe ky TikTok që është në Europë apo në Ballkan. Është më ndryshe. Po, pra përdoret më tepër për mekanizma të tjera tregtie dhe biznesi dhe ku di unë gjitha këto. Megjithatë, përveç TikTokut që është bërë një hap i duhur dhe jam pro mbylljes edhe pse e kam një TikTok shumë të ndjekur, le të mbyllet o vlla në fund fundit. Se janë ca njerëz që ma shpifin me TikTok, me rrjetet sociale kur i shikoj. Ndoshta do të jetë kjo faza e pastrimit të platformës, ndoshta do të jetë. Kjo do ishte më ideale, në fakt që të pastrohet secili person që nxjerr diçka. Nëse do të ndodhte, sigurisht rastet janë, shiko, asnjëherë një gjë nuk mund të pastrohet 100%, ëh, domethënë puritanizmi ka Ka kohë që ka vdekur edhe si ideologji. Megjithatë, të minimizojmë atë ato fenomene kaq shqetësuese, ato fenomene të cilat po ndikojnë tmerrësisht shumë rëndë në zhvillimin psikomotor të fëmijëve tanë. Po arritëm këtë, besoj që kemi arritur një fitore. Bukur, përveç rrjeteve sociale, TikToku, gjitha këto, zonja Krasniqi, për mua janë disa emisione televizive të prodhuara në vendet tona që realisht nuk janë as etik, as që t'japin mesazh për familjen, as për shoqërinë. Ma merr mendja në këto momente që po them ti e din se kush të paktën në ndonjë emision televiziv në Shqipëri apo në Kosovë, disa që jepen edhe në orë të vona në fakt, me shprehje banale, me takime pa lidhje, me puthje dhe me përputhje në gjitha anët e këto gjëra. A ka ndikim për një kontroll më të detajueshëm apo jo ama në këtë rast për shembull? Ama është gjithmonë në kontakt të vazhdueshëm me çdo televizion për çdo lloj përmbajtje që nga institucioni apo dhe nga ligji dhe nga rregulloret, nga kodi i transmetimit që është një akt nënligjor, duket, domethënë jo duket, por është verifikohet që është në shkelje të tyre. Çfarë këshille keni për krejt studentët e gazetarisë që dojnë me pas sukses në këtë drejtim? Nëse e duan profesionin, le të vijojnë. Nëse nuk e duan, të shikojnë diçka tjetër. Pra, po nuk e deshe mos, dhe po nuk e ke pasion, nuk ke sukses. Nuk të ndodh të kesh sukses. Absolutisht jo, nëse s'e ke pasion, nuk e deshe. Një gjë, nëse një profesion, nëse nuk e do, më mirë... Harroje. Po, po. Mos e bëj për faktor të tjerë, për mamin, për babin, për famën, jo. Nëse nuk e dashuron atë punë, lëre fare. Tashi shiko... Më hapur. Shiko tashi. Unë po dëgjoj se qysh në moshën 10 vjeçare... Mirë, jo të gjithë mund ta kenë këtë lloj mundësie, patjetër. Për mua ishte një krejt rastësisht. Okej. Krejt rastësisht. Për shkak se shkruaja, isha në një redaksi ku doja të ato revistat e para pionieri që kanë qenë atë kohë, ka qenë Adelina Mamaqi, një shkrimtare shumë e njohur për fëmijë, e cila donte të publikonte në revistë disa poezi të miat, do të thotë dhe Altin, ka qenë edhe lodhje për babain tim, i cili çdo të enjte më merrte për dorë dhe më çonte në Radio Tirana, që unë të regjistroja emisionet. Edhe mund t'ju them diçka. Teknologjia ju nuk e imagjinoni dot se çfarë ndryshimi rrënjësor ka sjellë në media. Unë e mbaj mend Radio Tiranën dhe i quanim tepsi, sepse kanë qenë ato shiritat, bobinat e mëdha. Ja, kaq sa i bëj unë krahët, vërtet si një tepsi, sikur çoje tavën në furrë. Si kjo këtu? Më të mëdha, më të mirë. Okej, kjo është në miniaturë, po kanë qenë vërtet ashtu që regjistroheshin me shirit. Ndërkohë që sot sot ka një domethënë edhe me telefon, me diktofon të vegjël, gjithçka. Pra, ka ndryshuar jashtëzakonisht Po mirë, përveç punës, suksesit, gjitha këto angazhime gjithë jetën, ti jetën tënde private apo ku të shijon me shëtit, ku del, ku bredh, ku sillesh, ku e kalon kohën tënde të lirë më tepër për shembull, se të shoh vetëm në punë, atje në punë, këtu në punë, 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 për veta, gjen kohën ndonjëherë për veten tënde? Edhe burrin në punë e kam gjetur. Edhe atë e ke gjetur në punë. Po, përtej shakas, unë kam dy djem të mrekullueshëm, m'i ka falur Zoti. Ti paç me jetë. Faleminderit, një që mbush për pak 21 vjeç dhe tjetri 14 sapo i ka mbushur. Edhe mjafton të jem me ta. Nuk ka rëndësi se ku jam. Okej. Nuk ka rëndësi fare. Nuk na duhet në një vend shumë i shtrenjtë Okej, por- apo në një vend shumë i bukur për ta shijuar. Por realisht nëse të vendosësh për të drekuar apo darkuar apo për të bërë një shëtitje, ku do doje? Në fshatrat e Tiranës, në Përmet, në Vetëm brenda Shqipërisë e kam Tiranën, Në Valbon, në po, ne e shijojmë shumë Shqipërinë. Po. Dhe nuk jemi vetëm, jemi disa familje që bëjmë të njëjtën gjë dhe mblidhemi të gjithë bashkë për ta shijuar Shqipërinë. Por jo vetëm në Shqipëri, edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë. Ku në Kosovë do thuash ti? Po ka sa duash vende. Mjafton t'ju them Bogën dhe ju Bog, po. ju do thoni ok, por jo vetëm kaq, do të tregoj ca restorante të mira andej. Ka pa fund, ka pa fund. Okay. Dhe kulinaria ose kuzhina, le ta themi po. kështu, arti edhe atje është fantastik. Absolutisht. Fantastik. Unë sigurisht duke qenë se mbaj mbiemrin e një shkrimtari të Kosovës, Sulejman Krasniqi. Krasniqit, i cili gjithkohës sa ishte gjallë fliste për Kosovën, për fëmijë, për fëmijërinë, aty ku ishte rritur dhe sigur jemi mbushur pak me këtë, le të themi, dashurinë e tij për Kosovën. Megjithatë, pavarësisht kësaj përkatësie që kam unë personalisht edhe fëmijët e mi me Kosovën, unë mund të them që nëse dikur shikoj në kufi, në dogan të Morinës, vetëm ardhje, tani situata është krejt ndryshe. Ka ndryshuar. Shikon, Ka vajtje sa të po, ke kolon që thonë, ke kolon, pra radh pa fund për të shkuar dhe për të shijuar një fundjavë në Kosovë. Kryesisht patjetër në ato zonat Brezovic apo këtej nga Boga. Bukur, tash jemi qenë jemi në show, tani në show jemi. Ne kemi lëshuar në Shqipëri themi, si di si themi, na fola si themi ne. Makinën kur e lëshon na fole? A folio. A folio, e? Nuk është shqip as ajo, po. Po si ditë si është, po. Në Kosovë thonë në lerë. Fjala gjermane. Lëre, pra. Po, në lerë, në lerë, në lerë. Është. Okej. Si është gazetare tani kryetare e Autoritetit Media Audiovizive? Kush është një gazetar që të pëlqen më së shumti sot në Kosovë apo në Shqipëria, në trevat shqiptare? Po marr parasysh një gazetar që ti thua vërtet kam dëshirë ta dëgjoj apo ta shikoj kur prezanton apo kur del në media apo në skenë. Shiko, që mos hyn konflikt interesi me gjithë miqtë e mi që kam në Shqipëri. Në Republikën e Shqipërisë, unë do të them një zotri që drejton një emision Oxygen në Kosovë. Besim Dina, pra. Nuk e di emrin. Por, sa herë më del përpara, unë ndaloj dhe e shikoj. E shikon Besim. Po, e shikoj. Bukur. Është gazetar shumë i mirë. Më pëlqen sarkazma dhe autoironia shumë shpesh. Janë vlera të një mendje të mençur. Bukur. Absolutisht. Si kryetare e Autoritetit Media Audiovizive, muzikën besoj e dëgjoni. Apo jo? Jo. Jo? Nuk para dëgjoj shumë muzikë. Nuk e dëgjon. Jo, nuk e di pse muzika dhe filmat kanë qenë, le të themi, e dyta. Gjithmonë ka qenë libri ose këto emisionet, debatet e gjërat, pastaj vinin muzika dhe filmat. Nuk jam shumë e njohur, shumë familjare me emra të ndryshëm. Do më thonë ti në qoftë se i shikon këtu në skenë këngëtarët e stradës shqiptare, ti nuk i njeh? Të gjithë i njoh. Të gjithë i njeh? Të gjithë i njoh. Mund ngatroj të emrat, po mbaj mend çfarë kanë Figurën. Po, me figurën kam lidhje. Okej, kështu këngët si jau din? Jo të gjitha. Jo të gjitha. Jo Nuk keni këngëtarë të preferuar që ti e dëgjon? Jo. Jo, unë kam këngë të preferuara. Por nuk kam këngëtar të preferuar. Kënga jote e preferuar cila është? Shqiptare, thua. Shqiptare. Po lëre tani mos na fut në hall me artistët. Po ka këngëtar shumë të mirë shqiptar, duke nisur nga Alban Skënderaj, nuk di tani, Marsela Çibuka, jo, ka emra vërtet të mirë, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Dëgjoj me kënaqësi Dafina Zeqirin, apo, nuk di, domethënë, më pëlqejnë, tani, ndonjëherë më vën e fëmijët të dëgjoj Noizy, Stresi, Tajnën, po tani pjesë janë edhe këta patjetër, sigurisht janë më shumë të dëgjuar tek brezi i ri, por edhe ne patjetër i dëgjojmë. Po të kishit fuqinë për ta ndërprerë një fenomen në televizion, do ishte debati politik, një reality show apo reklamat, që s'do i pëlqeje? E di çfarë, unë jam kundër ndalimeve. Jam kundër ndalimeve. Po njëra nga këto ndoshta se pëlqen. Jo, cila nuk jo, do jo, Altin, jo. Unë jam për rregullim, nuk jam për ndalim. Okej. Unë jam kundër ndalimeve, sidomos të ndërpresësh një emision. Pse? Mund të reflektoj. Mund të përmirësohet. Pse duhet ta ndërpresësh? Nuk besoj unë shumë ke ndalimet. Altin, e di ça më kujtojnë ndalimet mua? Atë epokën e atëhershme, e atë epokën e atëhershme, ku njerëzit, pavarësisht ndalimeve, dhe ne të dy ndoshta e kemi jetuar, po unë pak më shumë se ty, që gjenin ato antenat, grupet e famshme, me një letër alumini dhe gjenin, shikonin se si mund të kapnin, ku di unë, televizionet italiane të paktën në kryeqytet. E këto në fakt janë disa pyetje pak si me si me si me me djegës apo si me thënë, jo ashtu, po do ishte me zgjedh me zgjedh njërën, po, po me zgjedh njërën nga këto. A ju ka ndodhur të ndëshkoni që the po 46 gjoba, por cila ka qenë gjoba më e lartë që keni keni vënë A, si... gjobat më të larta kemi vënë për pirateri. Ka qenë një subjekt i cili ka arritur të marrë deri në 220 milion lekë ose 220.000 euro për pirateri. Sa? Nuk hiqte dorë. Okej. Nuk hiqte dorë. Dhe si ndodh? Në pirateri, po në fakt në, nëse uh, kryen uh, pirateri, ligji e parasheh uh, pirateri televizive, pra të, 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 të marrë nga xhepi jot, më fal, po, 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 është vjedhje. Po, po, patjetër. Se ne i vëmë këtë emrin e bukur pirateri për shkak të legjislacionit, po në fakt ajo është vjedhje. Vjedhje. Po, tamam vjedhje. I ke hyrë tjetrit në xhep. Absolutisht. Dhe uh, gjobat janë nga uh, 10.000, uh, po, po i konvertoj me euro, një me një është me lekun, po nga 10.000 euro në 20.000 euro dhe nëse uh, ti je uh, pa, pa uh, dokumentacion fare, le të themi, në atë moment uh, shkon dhe 50.000 euro një gjobë. Cila është ankesa më e çuditshme që ka marrë Që ka marrë ama nga njerëz shikuesit. Po, ka, ka ankesa të Cila është më e çuditshmja që të ka ngelë në kokë? Jo. A mund të na thuash apo jo? Vijojnë ankesa, ka, ka nga më, nga më të lezetshme që thonë për shembull, filan politikan nuk dua ta shoh, pse e lë ama të dali. Do thonë, ka, ka ankesa nga më të çuditshme dhe, dhe personi personi përkatës që përgjigjet në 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 institucion thotë patjetër çdo njeri ka drejtën e tij të dali të të bëjë politikë. Jo po s'jam dakord, po mirë dakord, ti s'je dakord, po ka plot që janë dakord. S'e durojnë dot një po, politikan po, dhe ka të tjerë që e duan pa mirë. Po, po, patjetër. Kjo është, pse ka njerëz që shkojnë deri në atë po gradë me thirr Ramën me thonë që Kjo është e bukura e lirisë. Që edhe mund të ankohen pranë institucionit dhe ne e marrim patjetër me të qeshur. Absolutisht. Marash si funksionon ama? Tashi, në këto momente që flasim, s'di sa televizione janë private në Shqipëri dhe radio dhe gjitha. Janë 18 televizione të cilat shifen në të gjithë vendin. 18. 18. Plus dhe radio kemi, plus dhe... Radio kombëtare janë 4. 4. Atëherë, sa monitorues, sa monitorues ka ama që i monitoron dhe a monitorohen non-stop? Atëherë. Apo vetëm ah. presin nga nga denoncimet. Shiko, ne themi janë 18 kombëtare. Po. Por uh, llogarit 18 që shihen në gjithë po. vendin, por licencën kombëtare kanë vetëm uh, tre prej tyre. Por është dhe televizioni publik i cili ka në përbërje të vet dhe 14 kanale të tjera. Dhe secila nga uh, licencat kombëtare ka edhe disa kanale të tjera. Mm -hmm. Kështu që uh, në studion regjistruese të institucionit tonë Mbërrijnë 48 sinjale, 48 kanale për të parë çdo ditë. Okay. Sigurisht është e pamundur që një ekip aq i vogël sa jemi dhe dhe sikur të kesh të gjithë um, mundësinë, nuk strukturat kaq janë. Nuk asnjëherë, as në Itali, as në uh, Belgjikë, as në Zvicër, as ku të doni juve, uh, nuk ka një njeri për një kanal dhe është e pamundur. Uh. Por sigurisht ne kemi një departament të monitorimit dhe analizës, i cili është i përbërë prej tashmë, le të themi prej 2 vjetësh, prej 10 vetësh, 10 vetësh plus drejtori 11 vetë, të cilët sigurisht monitorojnë ato që kanë, le të themi, sipas perceptimit, pasi ne nuk e dimë, edhe shikueshmërinë më të madhe. Por ne nuk kemi matje të audiencës, pra nuk kemi matje të shikueshmërisë që të dimë saktësisht se kush ka mhm, çfarë, mm -hmm. por në bazë të një perceptimi, le të themi publik, ne ne monitorojmë këto uh, kryesisht. Por jo se të tjerët mbeten jashtë vëmendjes. Me uh, periudha të caktuara uh, uh, monitorimet bëhen uh, me kampione. Një periudhë monitorohen radiot, një periudhë monitorohen radiot lokale, një periudhë radiot kombëtare, një periudhë monitorohen televizionet lokale, një periudhë ndërkohë që ka disa të tjera sipas sipas licencës, le të themi, ato kombëtare që monitorohen për ditë, për ditë, për ditë çdo ditë të të vitit. Ndërkohë që të tjerat janë me kampion. Bukur. Por ne kemi dhe një strukturë e cila në fakt është jashtë statusit të nëpunësit civil, pra është e bashkangjitur në AMA, por vepron si e pavarur, është Këshilli i Ankesave, mm -hmm. një strukturë të cilën e zgjedh bordi i institucionit dhe um, patjetër ajo merr për ditë. kjo strukturë merr për ditë ankesa nga nga institucione, nga organizata joqeveritare, por edhe nga individë të ndryshëm. Kjo strukturë del me vendimmarrje të vetën. Pra, nuk është e nevojshme që të mblidhet, nuk di, ekipi në AMA që të diskutojë se çfarë do të ndodhi me këtë apo me atë përmbajtje që kanë raportuar. Ajo strukturë është tërësisht e pavarur, ka një mandat trevjeçar, zgjidhet nga bordi dhe ata vendosin vetë se nëse do të shkohet me tërheqje vëmendje, nëse do të shkohet me gjobë, nëse do të ketë nevojë për ballafaqim dhe ka procedura. Pra ata vendo, ajo strukturë vendos vetë. Pra, edhe në momentin që ndoshta një përmbajtje të dëmshme apo një përmbajtje jo të duhur, ne nuk e kap dot pjesa e monitorimit, do të jenë qytetarët ata të cilët raportojnë pranë AMA-s. Dhe Altin, më lër ta them edhe këtë se mua vërtet për këtë gjë më vjen mirë, që nëse kur e kam marrë institucionin, 80% e ankesave vinin nga institucionet, sot raporti është përmbysur. Të paktën vitin që lam pas, 76% e ankesave kanë ardhur nga qytetarët. Dhe mua kjo shifër vërtet më bën të ndjehem mirë. Pasi nëse qytetarët reagojnë, do thotë që ata kanë një vetëdije dhe do thotë që janë të edukuar mjaftueshëm për t'ju qasur institucionit, po kanë edhe besim te institucioni. Janë të edukuar mjaftueshëm për të ditur se çfarë duhet të shohë fëmija i tyre dhe kur duhet ta shohë. Por po ashtu kanë besim te institucioni që do të veprojë dhe ata ankohen. Dhe ankesën e bëjnë pa ndonjë interes siç e bëjnë. Patjetër, ata ankohen në moment pasi e shohin diçka. Do thotë, le të themi nëse ka një ankesë për një emision apo një tjetër, këto emisionet më të shikueshme, patjetër kur ka një debat të fortë, është thënë një fjalë jo e pëlqyeshme brenda, një fjalë që sigurisht ka lidhje me diskriminimin, për shembull, qoftë racor, qoftë gjinor, menjëherë janë qytetarët dhe e di çfarë Altin, është shumë e çuditshme. Për një gjë na ka ndodhur, për një gjë që mund të ketë ndodhur në një nga televizionet ose në një nga debatet e mbrëmjes apo në një nga emisionet e realitetit, nuk na vjen një ankesë. Mund të vijnë 70 ankesa në ditë për të njëjtën gjë. Sigurisht ato numërohen si një ankesë e vetme, por dua t'ju them si funksionon. Pra, qytetarët janë të gatshëm dhe të menjëhershëm për të reaguar. Një kontributi që po është i jashtëzakonshëm, mua unë e vlerësoj, sepse vetëdija qytetare dhe edukimi që qytetari duhet të ketë për ne na ndihmon shumë në punën tonë, po dhe përmirëson patjetër ambientin mediatik, le të themi kështu. Shumë bukur. Të falenderoj shumë zonja Krasniqi për Të falenderoj dhe unë dhe e shijova këtë bisedë. Pjesëmarrjen tënde në Fol Shqip Show, ishte kënaqësi për neve dhe realisht dua edhe një herë të falenderoj për kontributin, sepse të njëjtën linjë dhe të njëjtën punë mundohemi edhe ne ta bëjmë në diasporë të paktën, nëse ka nevojë shumë dhe diaspora, sidomos për rubrikën tonë Mëso Shqip dhe Fol Shqip. Kështu që bravo, respekt për punën që po bëni. Altin, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë për faktin që ishe ndër të parët, por dhe gazetarë të tjerë në Shqipëri, po ishe ndër të parët që e vlerësove këtë iniciativë të institucionit tonë, këtë nismë dhe e përvetësove dhe the, jo, unë do kontribuoj me aq mundësi sa kam, do t'ua nxjerr shqiptarëve në diasporë që të përdorin dhe ta flasin gjuhën shqipe. Dhe unë të falenderoj patjetër për këtë kontribut që jep personalisht gjuhës shqipe. Edhe unë të falenderoj ty sepse po mos kishte ardhur ideja jote, s'do kisha pas mundësinë që ta tregoj unë tek shikuesit tanë, por realisht është kontribut vërtet i madh, paktën për shqiptarët edhe në trojet tona, por në diasporë i domosdoshëm. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi e madhe që të kishim sot në Fol Shqip Show. Momenti dhe mesazhi i fundit nëse ke dëshirë për të falendëruar dikë nga sipas dëshirës stafit apo dëshirës familjes apo kë do ti, është një mesazh përmbyllës. Absolutisht, është një kënaqësi e jashtëzakonshme të jesh në shtëpinë e diasporës. Ftoj të gjithë të bëhen pjesë e kësaj shtëpie. Shumë faleminderit, shumë faleminderit zonja Krasniqi, faleminderit shumë edhe një herë. Marash, faleminderit shumë. Jemi në fund të minutazhës. Jonas, danke vielmals, stafi, danke vielmals, ju falenderoj shumë deri javën tjetër. Më po që keni. Natën e mirë.